Linja e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky është sulmuar gjatë natës me dronë nga Rusia. Kryeviri në qendër të Ukrainës është sulmuar disa herë gjatë luftës, duke lënë të plagosur të paktën disa persona dhe duke dëmtuar 10 rënë ndërtesa dhe automjete. Sulmi i fundit ndodhi në datën 8 korrik dhe erdhi ndërkohë që lufta midis Rusisë dhe Ukrainës ka hyrë në ditën e 500. Një ri 26 vjeçar ushtrua në spital, shkroi në Telegram Oleksandr Vilkul, kreu i Këshillit të Mbrojtjes së Qytetit, i cili është edhe vendlindja e presidentit Zelenski. Shkatrimi i shkaktuar nga sulmi është i konsiderueshëm, tha ai duke shtuar se sulmet shkaktuan zjarre dhe rrëzuan disa ndërtesa. Vilkul tha po ashtu se situata ishte nën kontroll. Vendlindja e Zelenskit është një nga qytetet më të mëdha të provincës juglindore të Ukrainës. E gjithë infrastruktura e rëndësishme, transporti publik dhe institucionet sociale dhe mjekësore po funksionojnë normalisht në qytet, tha Vilkul.